le dio për një gjiro dhe globë. Bëmi gjiro dhe globë, le dio, sa po kam britur një lemërim ka globë. Mbani frymën miqë, bashkë me pashkët, shikoni. Bashkë me pashkët kanë britur dhe super ofertat në globë, që zgjasin vetëm 3 ditë. 20-50% ulje për të gjithë gamën e produkteve në globë, deri në datën 5 prill. Nxitoni, mbi 300 produkte në ofertë, lavatrice, frigorifer, televizor, laptop, lavastovirje, fura, pianura, fshesa, hekur, dhe shumë të tjera. Dyqani kryesor globë në Tiranë gjendet poshtë 21 dhjetorit e ish parku e autobusave, në City Park, si dhe kapni online, në www.globe.com.al. I papare, shkoni e atjeta një detatën 5, super oferta. Levion, nami dhe Matrix, nami dhe Matrix sonde, një DJ papar, e, fundjave pare prilli me i DJ të papar turk, me origin turk, është një nga më të mirët e që vjen Shqipëri, quhet Umet Ozgani papar, The Last Meeting, DJ njërë tashmë për ju, vjen për 3 në Tiran, si një DJ elitar, në ditet i 31 në rang globali papare. Të shtu në nesër, DJ Qeri imi math, do jetë të Matrix Show Club, me Exodus, Matrix ju bën pjesë të fundjavave të saj energjike. Rezervonët 069-69-95-000. Për ty që së mund të jesh prezent, e kap live stream në Facebook. Nami dhe Maxi Shiva. Të premte, më tre prirë. DJ 31 në botë. Umet Ozgan vjen në Tiranë për një show të vërtet. Umet Ozgan, të premten, më 3 prill në Matrix Show Club. Matrix Show Club. Për rezervime kontaktoni në 069 60 95000. Bravo Matrix, bravo! Matrix Show Club, ndërkohë ftojnë studio pa humbur kohë. Ajo ka qenë thonë, do konfirmojmë tani, ishe dashura e 50 Cent. Është një gocë braziliane shumë simpatike. Vjen sonte me një shqiptar që jeton në Zvicër. Janë dy njerëz të çmendur, artistikisht të çmendur. Ata vinë sonte për një këngë ose për dy këngë. Kënga e parë quhet Lugati, kënga e dytë quhet Klipe janë Sex Toy. Për gjithë ju që se dini se ç'është Sex Toy, do e mini vesh pas pak. Kujdes, kalamajt në moshën 16 vjeç duhet të largohen nga ekrani. Ftojnë studio John Carrison dhe Jesse Hennessy. Do ato kiti, ej. Vabaj. Falim dhejt shumë. Falim dhejt shumë. Dhe braziliana që fletë Shqipë, e, John? I love Albania. Really? Yeah, sure, I wouldn't be here, come on. Ej, braziliana që sam të koj, që unë ju afrova e puta në faqe normalisht. Nuk dhjetë nësë do putej me mbrapa prap. Po, më hoqë mikrofonin, paf, më përkëveli kështu të gjaketa, paf mëra mikrofonin. Ti, të, ta shëveli. Falenderoj jashma se jetë mirë agën. Ka show busy që mi ka shoqëruar sot. Po, falim dhe shumë. Hajde se ma hoqi braziliane mikrofoni më rafika.
Thuaj, thuaj që më është braziliana, thuaj gjon. Eu te mando um beijo, cara. Beijão. Out, beijo, beijo, beijo brasileiro. Oh, bobo, que foda me juaj që tani le dio. You have to listen to me. Let you come. Because never. I'm the translator. Never. Pse never? Jo dha, asnjëherë? Asnjëherë dha kur. Vërtet? E, dëgjo, tani ju sonte jeni këtu për promovuar dy klipe, po para se të shofim klipet, më trego, Gjon, qari këtë valigje? Në këtë valigje kemi një dhurat për ti. Mos nëzirë, asgjënë, sepse është ora shumë herët, dhe mund të këtë kalamaj e koma në ekran. Vlaçko, besom që ti do ta... Ju e dini tekstin, do më thonë, titullin, do të qënë sextoj. Nuk do të nëzirësht tani. Kur do t'i nxjerrim? Pak më vonë, sepse janë fëmijët akoma në ekran. Okej, do ta mbyllim. Ti e di. Ne jemi korrekt. Do ta mbyllim dhe do të emërojmë pak më vonë. Bravo, faleminderit Gjon. Faleminderit mirë kuptimin. Jo. E di pse, sepse ora në këtë momente është 22 e 4 minuta, pra është 10 e pak, janë fëmijët akoma zgjuar. Mund t'ia përkthesh The children are still not sleeping, so we have to wait a little bit to give him the present that we have. I don't have any present for him. I've got a present for him. No, actually, that I'm here, that's the present. Po thëtë, sepse jam unë këtu dhe unë jam dhurata e këti sonte. Mëra figa mua, e meritone, e meritone. Sex. Ej, dëgjoj, me qëra fjalla bythët të papara e kishtë e kjo vajtë, tani që u futët brënda e Gjon, dhe që ti bje me këshu bythëve, me këtë thuaje, me këtë kamzhikun, po. Shumë bukla i kishtë e bythët Gjesi. Gjon, le ta thuaj. Kjo është të papar. Po si ka mundësi, Gjon? Po ku e gjete Gjon këtë vajtë? A big compliment for your ass. Your ass is very good. So, we are friends, ne jemi takuar, ne një fmi... Pardon, sorry, how do you know that my ass is good? You never tried. Si mund ta dish ti kur nuk e ke provuar asnjëherë bythën time? Thotë kjo. Ende se kam provuar, po kam shpresë se mund ta provoj. Are you look with he your just eyes. Opened that he can try your ass. Is that possible? No. Jo, dakord, okay? Dakord? Megjithatë Gjon, unë më lejo që të bëj një prezantim për një publik që nuk ju njeh. Faleminderit shumë. Po. Do filloj me ty Gjon dhe pastaj do shkoj te Jesse. Gjon Karica, ti je një këngëtar alternativ dhe je këtu sonte për promovuar dy klipe që i ke të dyja me Jesse, më duket apo jo? Jo. Njëri Lugati është vetëm. Vetëm Lugati është vetëm. Dërsa sekstoj është me Gjesin. Sekstoj është me Gjesin. Dhe shofim tani. Gjon Karica, ti e nga Kosova, jeton në Zvicër. Jo, më falë, unë nuk jam, unë jam nga Shqipëria, po kam rënë në Gjakovë. A, ti e nga Shqipëria? Po. Janë edhe 40 familje, do më thonë nga familja Karica, se jetoj në Shqipëri. Po ti ke rritur në Gjakovë nërko? Unë jam rritur në Gjakovë, disa vite dhe tani kam kaluar në Zvicër. Në Zvicër? Po. Bukur shumë, jeton të Zvicër e Gjermane? Në Zvicër Gjermane, po. Në Zürich? Në afër Zürich, po. Afër Zürich. Sepse ti atje duhet thënë që prodhon muzikën tënde Gjon, apo jo? Atje prodhoj muzikën time me disa DJ dhe me disa fytyra të mia që unë i dua shumë. Bashkëpunon me një tip që quhet Anton? Anton Nue, po. Nue. Ky është një producent me famë në Zvicër, është shqiptar? Është shqiptar, ka prodhuar disa këngë, do më thonë që edhe pse nuk njifet, dhe pse duhet të jetë, ai gjithmonë dëshiron që të jetë underground, edhe do më thonë, ai nuk duhet të jetë, do më thonë, në show, kështu që ai gjithmonë pranon që të jetë underground. Antonu është një producent i mrekullueshëm që producon edhe për shumë njerëz të tjerë. Vërtet? Kjo që hap gojën kjo braziliana, se që thotë kjo tani? Ka dhe një vath, ka dhe një vath. Ka dhe një vath këtu dhe ka edhe një këtu poshtë. Ku poshtë? E ka të zogu një vath? Mu ta të reguash një... Can you show the piercing on your pussy, please? Ku e ka vathin poshtë? Ata e ka një pussy. Ja, për i sekund. A, ka të pussy, për i sekund, duke këthet nga kamera, Gjon. Just show to the camera. A, ta shofë të mund, dako. No, come on, you are a show girl. Look at that pussy. Ska një se vath është artistike, nuk është asgjë keqe. Asgjë nuk kapëm, asgjë nuk kapëm dot. She did it. E o që i ledjo, no? She did it. Jo? Po thot, unë e bërë atë, nuk ka... E ledjo me vonesë, ka është sëmur ledjo sot, e kam sëmur e gjizorin sot. është sëmur, vuan shumë është me temperaturë, po është. Se është sëmur sot? U sëmur me ka virus e gjithë ndeka. E, me gjithë atë nuk karën, si kemi kote e shofim zogun, këtë drejt vathin... Bla, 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 bla,
Sonte e pra jemi këtu për dy këngë, për dy klipe, Lugati, që ti e këndon vetëm, Gjon, dhe Sextoy me Jessin. Në këngët e tua, Gjon, trajtojnë temat deri diku tabu, pra ti një famulure godet klishet e shoqërisë, janë kontraverse, ti luan shumë e seksin, Gjon, apo jo? Se seksi vazhdon të jetë tabu, jo vetëm këtu, gjithandej, po këtu më shumë në këto trevatona, apo jo? Është vetëm një fillim. Do t'i trajtoj disa tema që ende nuk janë prekur nga këngëtarët apo nga kultura shqiptare. Bukur shumë. Ju thoni, Gjon, unë nuk bëj muzikë dhe art të zakonshëm, thoni ju, sepse as karakteri dhe as personalitet im nuk janë të tillë. Çdo më thënë kjo? Kjo do të thotë që unë mundohem gjithmonë që t'jem, do më thonë, ai person që jam dhe ai që transmitohem në për videoklipe. A, dakord. Duhet që t'jem ai i cili... Vetvetja. Po, vetvetja. Pra edhe në klipe ti nuk bën sikur. Me pak fjallë. Dakord. Me pak fjallë duhet t'jem që... Ti thua, Gjon, po flasim me ty më mirë, mund të flasim me ty më mirë? Po, pa tjetër. Ma lejon, me mua, po, pa tjetër. Ti thua, Gjon, mundohem që në përmjet punës time të thyet disa tabu dhe kufi dhe të shfaq guxim. Mendoj që skenës sonë muzikore i duhet një qasje tjetër, thua ti, me eksperimentale dhe larë klisheve. Jo, unë munduhem që t'jem i drejt për drejt, dhe i sa ndoshta artistët tjerë munduhen që transmitojnë diçka tjetër, unë munduhem që t'jem drejt për drejt. Ajë që jam une, është edhe muzika ime, unë që ndrej plëtsisht pas muzikës time. Dakord. Në këngën e fundit me titullin Sex Toy, ku ju dhe shofim tani bashkë, kalamaj të largohen nga ekrani me Jesse Jenesin, ju të dy keni trajtuar, ose ti ke trajtuar, Gjon, temën e lodrave të seksit, dhe naturisht kostumet janë totalisht të së njëjtës linjë. Sextoy, për gjitha që nuk e din, sepse jam i bindur tani, ne na shohin shumë njerëz. Dhe shumica e njerëzve që na shohin nuk e din çfarë do të thonë sextoy. Sextoy do të thonë një penis artificial apo jo? Do të thotë, jo vetëm një penis artificial, do të thonë kemi shumë gjëra që quhen sextoy. Është vagina artificiale. Vagina. Po ajo nuk quhet sextoy. Sextoy është çdo lodër që përdoret, çdo lodër që përdoret gjatë seksit. Kurse në këngën do të thotë që unë vet një djalë i ri i tham një femër që unë jam një sextoy. Dakor. Ti pra je sextoy në klip. Po. Në këtë histori je ti sextoy apo jo? Unë jam sextoy. He's my sextoy, my sex boy. Por kthehe pak se nuk din çfarë bësh. Unë jam, ky është një sextoy im, thotë. Po sextoy im edhe një. Mark Pieden. Dhe ja falim braziliane se nuk e dishtë në me thëmë. Nuk ka asnjë problem, po ti ishte ora pas 11:00, shpegoja Gjon. Po ti ishte pas orës 11:00, 12:00, nuk të kështë problem. Po jemi akoma në një orar që duhet të mbajmë një lloj etike. Da, po. Dakord? Po. Kërko falje ti, Jesse. Ka është dikën shumë të kënë. I'm sorry. Oke. E keni falur, Jesse? Nuk është qitare, e fasit se e ka mësuar të fjallë dhe... Oke, është e mirë shumë, më rrashtë thikëm. E lezeshme është. E, me gjëra fjalla, videoklipi është realizuar nga Max Production. Pritet që ju të keni kontakte me njerëz shumë të famshëm, apo jo, Gjon? Ndërkohë, me famë botërore. A mund të themi që Jesse është një vajzë e njohur, ndoshta jo në Shqipëri? Mund të themi. Po pse është e njohur Jesse, sepse ka qenë e dashura e 50 Cent? Can you tell a little bit the story about the 50 Cent? Just be quiet, please. I'm just telling. A mund të na tregosh historinë që kishte me 50 Cent? Atë lutem, Jesse, please. Just show them what you have with him. How can I show him? He's not here. Yeah, but just can you tell us about the story about the 50 Cent? Well, you know, a real woman, she always keep her mouth shut. Një femër e vërtet do të thotë që do të thonë kënaqet në atë moment dhe nuk flet. Nuk flet mbrapa. Nuk flet mbrapa. Jesse. E mire në zeba në stan mazër. Të pak të, jo, ka qënë e dashur e 50 Cent, që është një super reper, një nga më të mirë. E pranon të pak. Old story. Now it's Lugati and Hennessy, not 50 and Hennessy. It's Lugati and Hennessy. Tani është Lugati, thot për ty, dhe Hennessy. Nuk është më 50 Cent dhe Hennessy. Pra nuk do të flasi për një historit kaluar. I hate
hate to talk about my past, but yes, we had a good time. Unë urrej, unë urrej të flas për të kaluarën, por what did you say? Old story. Dhe unë nuk dua të flas për të kaluarën, por e kisha një kohë të mirë, thot. Po. Me 50 Cent. Po. A bënte, ne nuk duam dim asgjë për historinë e tyre, mund t'ia thuash ti gjë. Vetëm një detaj na duhet. Kur Jesse e bënte me 50 Cent, pra bënte se... Një yoga? Jo, Jesse vini. Jo, pyetja është, Jesse kështë e qefë kur a jerifte, apo jo? Kur e bënte duke rrallë. Jesse, have you just been beated from him, or what did you like about that story? He definitely got the magic stick. Qa thot? A i definitive ka shkopin magic. Që do të thot? Që e ka shumë të madhë. E ka të madhë? Po. Kë? Shkopin magic. Pra Jesse është super e kënajo. I got a little magic stick. Take me to the candy shop. Qa tha? Tha që aje ka... A të shkopin magic, që me merë mu dhe me qënë në një fantazi, do më thonë, do të me qënë të ajto ambelsirat që egzistojnë, do të thonë. Dakord, dakord. Pra ishte i ëmbël? Ishte i ëmbël, po. A, okej. Unë kujtova se ishte i dhunshëm, 50 Cent, nuk është i dhunshëm. Kishte... Nuk duha të flasë më shumë, ndërsa unë duha të flasë më tregoti mua me gjithdo ajo, më tregoti ishi. Nuk duha të ishte ajo që ajo po fletë, ndërsa unë i dija storin të gjithë. Unë i dija gjithë storin. Ti e di storin? Unë i di storin, po unë nuk duha që kjo, që unë të flasë për storin e sajë, dhe i sajë nuk është një gjendje që të flasë. Jesse, ti ku jeton, zemër? Where do you live, Jesse? Right now we're in a hotel. Jo tani, jo tira, jo jo. Kush rezidente kanë fjallon? Ecuador, Peru, Colombia, Switzerland, New York, traveling around the things, but most of the time, Zurich. Okay. Më shumë në Zyri, po gjithë ndej. Jam në Ecuador, jam në Amerikën... Latine? Latine, dhe jam në Kolumbi, dhe mësë shumë ti... Do t'jetoj në Zyri. Në Zyri? A Zyri gjen. Të pëlqen Zyri jo? O, kif. Qa po? Kif? Me pëlqen shumë. Nga që ka barë të mirë atë. Dhe ta ben një puthje dhe një fryje. Dakor, dhe kuptova. Jesse njife si këngëtare. Jesse mund të nga këndoj diçka që ta njif një ju se ashtë këngëtare. A mund të këndoj diçka live? Can you sing something that he can know that you are singing? For him always. For you, sure. Vërdet, live. Ti duhet të më mbash dorën për të kënduar une. Ti jam aju në dorën. Po, ti duhet të më mbash dorën. I said only for you. Vetëm për ju duhet të kënduar. A, vetëm për mua? A, dakord, okej. Okej, dakord. All this time, I couldn't see your memories. And I never knew the sweetest love. No, words, so what am I? Supposed to do about these girls. Babe, I got here to plan, and I'm calling, calling out your name. Oh, he looks pretty fine. He's so fine. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the lolo. Kjo nuk është për të përkthyer gjon. Ledio, ti du të bje një plan nga përpara vajzës, sepse kemi mesaje, ka dyshime se, më thonë, a është femër apo jo, Jesse, sepse ka një prerje dhe në fityrë kësho. Po në pashë që është femër, kështë që. Po njerës dhe në të shofin, a, gjon? Jo, mos e thuaj këtë. Jo, gjo, mos e thuaj të si imbecil. Jesse është femër. Është femër, super femër, po. Po, super femër. Unë ja parë zogun kur erdi, po nuk e dija u pa apo jo nga njerëzit, se më pyesin njerëzit a është femër apo jo.
Gjesi është femër. Nga që është këshu, ka një të fyrë pak të egrë e këshu, kur nuk busjesht edhe njerëz i përresë ku shkonë mëndja. Nasa të kësatë. Qa thot, qa thot? I cannot translate it because it's gonna be a little bit scandal here. He wants to know if you are a woman or a man. Come on, baby. Jo, jo, mos. Come on, baby. A, dhe kapele, dhjo. Come on, baby. Ja, da, basere, ka mesaj. Are I a man? Këthe, o njega kamera. Jo, unë e di që është femër, thuj, unë e di që është femër. He knows that you are a woman, but the other people on the TV... No, he don't know, he never tried. Asë njerë nuk e një përvuar, ju nuk mund të dini, thot kjo. Jo, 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 me sy e kam parë, sepse e ndhe se kam prekur. He see it, that he never sit down, touch it. Po me sy duke që është femër. With eyes, he just thinking that you are a woman. Well, I could also take my cock and put it between my ass, because my ass is so fat, I could put a dick on my ass between. Atë vita prek njërë të mërë. Atua të përkthej këtë, sepse besaj që është ora pak e hershme që ta përkthej. Po ti mos e thuemi fjallët që, ti e thua ndryshe. Nëse une do të dua të ta marrë atë pjesën e një moshkulli penisit dhe do të afus në anën time dhe do të besedoni që ju jeni... Do të dhëtë në atë... Dhe mund të vreni që unë jëmë femër. Êshtë femër, pra. Unë nuk e vëndë dyshim. Unë të një po flasë në emër të atyre që e shofin. Unë jam i bindur që Jesse ishtë femër. I am sure. No, you're not. Yes, I am sure. You are sure? Because I see. But the people, the people... The people that... Who cares about the people? It's about... Herë pasere kanë dyshime. Ti mund të thuash atë që ndjej, ne jemi në shtetë të lirë që ti mund të thuash mendimin të në të lirë, kështu që nuk pëngon asë gjithë. Gjithë ti e si zemër, ole dio. Unë them t'ingelet brënda publikun. You are like a... Si, si? Unë them t'ingelet brënda publikun që ose është femër apo mashën. T'ingelet brënda publikut? Po. Ledio, thot regjizor im, thot më mirë t'i leti ngelet publikut, thot dilema. Ma ndemoj. T'ingelet dilema, thot leti publikut, është femër apo mashën, thot nuk e Kjo që ka këto vathë, kjo që ka vënd të hunda, të vëndë të gjithë ndejë mërë të i gjonë. Shhh! Jesse, you can do it. Ska që, s'ka problem, se kjo më është mësuar, ja mësuar me këtë. Dijon, o gjonë, me qëra fjalla, do rini dhe nesë në Shqipëri? O, për tani unë do marë. Jo, unë do të iki, kjo do të iki, do të thotë për Zürich, dhe pas taj do të vazhdoj për Brazil. Kur do iki, kur do iki... Në ora 9 të mëngjesit, kjo do të niset, do të thot, prej Prishtina do të niset në Zürich. Ah, dakor, do shtere e parë që vjen... I love Prishtina. Vërtet? I Tirana too, so dëm... Yeah, to be honest, like, well, to be honest, I was 3 times in Prishtina, 2 times in Tirana. Women in Tirana are so hard, but like, in Prishtina I have Tiffany's, I have so good food. I prefer food than girls. I prefer food than men. I love food. Tiffany's at Prishtina, Tirana, we got the sea, we got John Carica, whoever. Përkthej, John. John, përkthej, se nuk din gjithë anglisht. Po, thot, unë e në Tiran knaqem, unë e në Tiran knaqem, sepse kam femra të bukra dhe me shkuj të bukur, dhe aty mund të ushqem shumë mirë. E, ndërkohë që ne do plasim klipin e parë, do shojmë sex toy në fillim që është dhe Jesse, apo jo, pas të do shojmë Lugatin. Të gjithë ju që doni t'i jepë një mendim për Jesse që vjen për atë panës të do t'ime, Johnny gjithashtu, por Jesse në është eftuara speciale, po themi Johnny, sepse Jesse vjen në është braziliane, vjen për atë parë. Ladies first, ladies first. Jepë një komentin tuaj të numri që unë ju kam dhënë, 068-20-02-8-6-8-8-8-8 në fund, dhe më thonë një komend në një fjalë për Jesse, do të transmetojmë klipin për erë të parë sonte në këtë studio me titullin Sex Toy. Historia e kësaj këngë është fare e thjeshtë. Jesse i thot John Caricës, ti shqiptari, pra këti artisti, po themi alternativ që jeton në Zvicër prej disa kohësh, i thot gjatë saj gjësaj këngë që ti e seksi, ti e sex toy im, i thot, sex toy im, dhe tjetër, diçka thot tjetër, my boy, që thot, my... Unë e thamë aty që unë e dua loj, sepse jam sex toy. Unë jam sexor, unë jam e fibratori që transmiton. Fantastike. Adere që ti jemi në regull, me gjithë ashtu. Jesse, dhe kamera më dhamë të kuqe zemën atje. Jo, jo, Jesse, in the red light, just looking. Dhe kamera më dhamë të kuqe. Ju djenë, dhe shikoni vetëm... Ju... Më puthe? No. Okej. Adere, Jesse... Jo! Jesse, ti gjonë.
Te kamera më dhamë të kuqe, John. In the red light, we have to look ju, there. Ju do të thoni vetëm dy fjalë. Ledjo të lutem. Ledjo të lutem. Jo, kujdes, jo, në një kohë, kujdes, kujdes. 2-1-0. Ledjo të lutem. Bravo, sex toy. Sex toy. Sondët kom femen, nisër kom ex, veshun latex, se po du sex, po du me t'puth, po du me t'prek, sa jemi t'zet, sa jemi n'zet. Sondët du sex, veshun latex, po du me t'lil, krejt notën du muzil, po du me t'rill, në shtrat muril, me ty muzil. Festoni javën e pashme nga data 6 dhe në 12 prill në Aza Electronics. Edhe përfitoni, po po, jaku është 15% skonto për gjithë gamën e elektroshtëpiake, vetëm dhatet vogla. 10% skonto për gjithë gamën e televizorëve, celular, tablet, elektronikën e konsumit dhe gjithë produktet e IT-së. Zgjedhja juaj e zgjuar edhe këtë muaj është Aza Electronics. Ej, nxitoni nga data 6 deri në 12 prill, nami te Aza, ej, super. Nami te Aza. Dërkohë duam të jetojmë me Jesse Enesi dhe John Carisi kam në studio. Red Bull më bie një oftim të omende. Red Bull Papers Wings. Kampionati botëror i aeroplanëve për letra.
Night Club Shqiponia, për herë të parë në Shqipëri, është një strip i vërtet i përheshëm dhe i vetmi, bëhet nami, zonja zotëri, Strip Night Club Shqiponia, i hapur nga ora 10 e natës, çdo ditë deri në mëngjes, me mbi 15 striptiste të huaj dhe shqiptare, që do të shoqërojnë në tavolina çdo natë për qefin tuaj, ej, nami atje. E keni të sheshi Wilson për ballë postës numër 8, është fare thjeshtë. Kujdes, nuk lejo të yrja në moshën 18 vjeç të Klap Shqiponia. E gjeni dhe në Durrës, Klap Shqiponia 2, Klap Shqiponia Strip 2 në Durrës, pa para ambientja tja, fantastik, modern, adrenaline, pa pare, libido. Në Durrës është e vjeç të lagja 13 në plash për balë posë shqintare të hekuruda në Durrës. Kemi në studio për gjithë ju që më prini tani, kemi në studio një vajzë, i vjen për e të parë sonte bashku me shokun e saj, Gjon Karicën, vajzë e quhet Jesse Hennessy, është një këngëtare, një artiste, cila bën një show të paparë për qefin e saj, është braziliane, jeton gjithë ndenjë për botë, por më shumë në Zvicër vdes për Zyriun. Ndërkohë që Gjon Karica është një djalë me origjinë nga Shqipëria, familja në Gjakov dhe ka vite tashmë që jeton dhe ai në një lokalitet diku pranë Zyriut. Sonte më kanë ardhur për të promovuar dy klipe, klipin e parë Pat Sextoy, edhe klipi i dytë ku nuk është Jesse, sa i natë më vjen që nuk është Jesse, që quhet Lugati. Prandaj të kanë bërë emri Lugati apo jo Gjon? Po, ajo është. Ti thrasin Lugati në film. Lugati, po. Lugati, po. Dhe shohim pas pak klipi Lugati, por unë them që në fakt surpriza pritet të jetë ajo që kanë sjell në valizhe Gjon. Jo tani. Jo tani, do të them unë. Pyton, avash. Nuk mund të pres Arjan, të lutem. Unë kam bërë ekstra një dhuratë për ty. Tu parles français? Tu parles français, j'ai fait le français. Non, arrête. Non, j'arrête pas. Tu parles français, c'est vrai? Oui, bien, je parle et je fais le français. Comment ça tu fais? Tu fais quoi, le français? Ah, tu connais pas le français? Si, moi je connais très bien, mais qu'est-ce que tu veux dire? Ah, tu connais très bien. Bien sûr. Vas-y, on y va, mec. Pourquoi tu ne dis pas que tu parles français? Parce que j'habite en Suisse, hein, mec, on parle français, italien en Suisse. Mais je savais pas, moi, que tu vivais en Suisse française. Je pensais que tu vivais à Zurich, quoi. Ah, j'ai quand tu parles français. C'est vrai? Continue. Bah alors, on baise alors ce soir. Ah, oh, on baise, oh, vas-y. C'est vrai? Ah, oh, bien sûr. Non, mais baiser, c'est pas non, embrasser. Non, pour ça, non, pas baiser, bisous. Ah, d'accord. Je pensais que tu faisais d'accord. Ça va? Është femër, është e sigurt e preka po. Ah, j'équipe quand tu parles français. Continue, non, vraiment. Oh, mais putain, moi je suis heureux moi que tu parles français comme ça. Moi je savais pas, je te jure. Ouais, moi j'ai parlé avec lui et je lui dis mais qu'est-ce qu'elle va parler? Il me dit anglais. Mais alors, dis mais moi je parle pas anglais. Anglais, ça c'est un de la merde quoi. Je te kiffe, je te jure. Moi je te kiffe aussi. Kiffe beaucoup. C'est vrai? Moi, c'est vrai. Je te jure. Putain. Putain. Ça fait plaisir. Putain de sa mère quoi. Ça, c'est la merde, je te jure. Oh putain. Eh, t'as une gueule, John, t'as une slette, nous dis John, hein? Bon. Pour la part frangiste, mais Jason, c'est nous qui disons que c'est frangiste. Quand j'ai entendu une Zvicër, t'es pièce germane, et t'as, bon, c'est moi qui ai une bande. Qu'est-ce qu'il flète? Il flète gjitha gjuhët, là, gars. Shtat gjuhë. Shtat gjuhë, pra flète portugalisht, c'est gjuhë e saj, për braziliane. Portugalisht? Portugalisht. Arabi. Spanish, Italian, French, English, Arabic, German, Swiss, Arabic? German. Arabic, yeah, she's from Iran. Farzi. Big up për Jesse, ne, qero, big up. Big up për Jesse.
Marin, Spolo, Mango dhe gjithë dyqanet e tjera. Teka ka shumë çdo ditë. Sofi, biletat për të ftuarit. Tani sot si ne blesh na ka sjell 10 bileta, që do të thon për 5 shifte për shkuar për të parë filmin. Për qefin e tyre Fast and Furious 7 te Cineplexi, për qefin e tyre Sofia po i shpërndan. Nga një bilet falas për qefin e Cineplexi. Me gjëra fjalla, do flasim për Arturo Wim pas pak, por duha të bëj një intervist me gotën, me Jessin që kam në studio, Jessi Enesi, dhe me Gjon Karicën që kanë ardhur sonte për dy klipet e tyre. Njëri u dha sekstoi, do shihni 30 sekonda në fund kur ata të ikin, dhe tjetri pritet të shohim tani që quhet Lugati, sepse Gjon Karicën e johin si Lugati, do dy këta jetojnë në Zvicër. Madje Jessi ka flet frëngjisht përveç se pesë gjuhëve të tjera. Ça va, babi? Ça va? Tu va bien? D'accord. Parfait, parfait. Jessi, intervista ka përgatitur për ty dhe për Gjonin, quhet thjesht sekstoi. Atëre, Jessi, këtu përgjithë janë të mërësisht të shkutra me një fjalë. Me sex toy mund të kesh të gjithë partnerët që ti fantazon, po apo jo? With a sex toy you can have every partner that you want, yes or no? Fol më fort, mos ki turbë, Gjon. Fol më fort këtë e përkëthesh. With a sex toy you can have every partner that you want, yes or no? No. No. Lugati, me sekstoj, orgazma thonë është e garantuar, po apo jo? Mendoj që po. Po. Jessi, këtu shpejt tani Lugati, mos më mbasim kohë. Jessi, me sekstoj mund të zgjedhësh shijen dhe formën që ke fantazuar, po apo jo? With the sex toy you can choose your decision and your... Shti kënaqët të rëbicka, manë mërë të vdjasë për Fredin, po kënaqët. E shumë vetë sa si, që i ndritësojnë për... Unë jam si ty plak. Jam të planë të tjera madhështore. My answer is no. Jo, thot prap. Po kjo që mos i gosë e ndershme këtu, unë da një do vdes fare. Lugati, me seks toj, hargjon më pak energji, thonë. Po apo jo? Mendoj që po. Po. Jessi, me seks toj, thonë që i njef më tepër pjesët e tua intime. Po apo jo? With the sex, so you know better your sexuality. Is that true? Yes or no? Kjo e ka vetë me jo, sot e pyta. E po ka ty ditu zhu, no? Kësë këtë arrive? Parce que... Tu penses vraiment? Moi-même, très bien. Parce que tu n'aimes pas... Parce que je connais moi-même très bien. Les sextoys. J'ai besoin pas de sextoys et de cette merde là-bas. Bon, d'accord, mais alors pourquoi tu fais cette chanson, alors? Parce que vous connaissez pas le sextoy. Ah, d'accord. Et je veux... C'est pour nous. Pour vous. Ok, j'ai compris, d'accord. Ouais, exactement. Et il fait, pse nuk e do pse sextoy, il fait... Unë thot nuk e dua sepse e njoh shumë mirë thot seksonin thot dhe më pëlqen mashkulli vërtet thot. Mungon edhe nxehtësia e trupit. Mungon nxehtësia e trupit, prandaj pra. Okej, okej. C'est de plaisir. J'ai compris, va. Ta raison. Mais bon. Jessi, Lugati, me seksoi rigjalloron raportin mes partnerëve, largon rutinën seksuale, po apo jo? Po. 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 Jessi, me seksoi shpëton një herë mirë nga shtatzanit e padëshirueshme, po apo jo? With sex so you can be safe with about the shtonshaft. Yes or no? No. Okej. Lugati, me seks toj shpëton nga sëmundjet seksualisht të transmetushme, po apo jo? Po. Po. Jessi, me seks toj nuk ke fare nevoj të blesh kontraceptiv, po apo jo? With sex toj you cannot be safe. Na farë suela, në ra keqë, po. It depends how far you want to go. Bruna, ju vëmë bje, së nësi gjithë me gjemi mosh pak të rritur. You need condoms, always. Qa thot? Gjithmonë duhet ta përdorin një kondom. Edhe me seksoj. Edhe me seksoj. Se ku i dihet, po se ku i dihet. Po, tamam, dakor. Lugati, me seksoj. Me seksoj, kur sende parat, e restoranti do i pëgua i asaj. Ose ati. Besoj që... Po. I kur sende parat, a i se kërkon të hajtaj darë pas të bëjeve. Po, absolut. I kur sende parat. Sigurisht. Gjesi, me seksoj, Jezusi. Jezu. Jezus. Zemërohet më pak me të gjitha më shë... Just... No, me, ato, arreto, lesë ma fja... Dezole, so just... No, me, lesë ma fja... Dezole! Lesë ma fja, ma kestion, kome. Dezole, pardon. Jezusi zemërohet më pak me të gjitha me të gjithë më katarët që kryen mërdhënje seksuale jashtë martesore. Shë në bukës të pyrëtje. Jesus is... No. No. Thot jo. Pas ku ti kuandju, tua. Jo. Ti kuandju?
D'accord. Moi aussi, je crois en Dieu. Ah, problème, mais le problème, c'est que comment accéder vers lui? Catholicisme, islam. Catholicisme. Ouais, midi-midi. Midi-midi. D'accord. Lugardi, me sextoj është po ton nga kriza dhe gjelozis partneres, po apo jo? Po. Gjesi, me sextoj nuk lodhesh me përgëdhelje për ta sjellë në qef partnerin. Fillon me njerë. With a sextoj, you are not always just getting another partner that you don't need not to. Kemi minus 6 metën, jemi regull. Well, no. No. Lugardi, me sextoj, të kthehet humori pas i shpëton njerë e mirë nga ankthi që mund të përqoj, që mund të përqoj partnerja. Po. Po, po. Gjesi, me sextoj ke gjetur partnerin ideal pasi e di që ai nuk të braktis asnjëherë. With a sextoy you have found the true person that you never leave you. Yes. Yes. En fait, il t'abandonne jamais quoi. Tu as raison. Enfin pour une fois, tu as dit yes. Pour une fois. Pas de pas que t'en pas. Mais c'est la vérité hein. Ça c'est la vérité mais non. Ouais. Il te laisse jamais. Mm. Lugati, me sextoy të kthehet vetbesimi pasi nuk ke më dyshime nëse partneri është e kënaqur apo jo. Jo. Jo? Jo. Pse, Gjon? Pse, Lugat? Po mendoj që do të thotë kur gjithë mund t'jesh i fiksuar në seks toj, nuk... Të mungon diçka, do të më thotë, që ti duhet ta kesh një partnere që tjetë, do të thotë, janë gjërat të ndryshme. Dakord. Që po thëmë. Dakord, okej. Okay. Atëri sekundë, kjo është momenti. është moment. A ti të kamera me lamë të kuqe? Po. Là, tu vois la caméra, là, avec le rouge, là. Avec le, hein? La lumière rouge, là. D'accord. On va voir Lugati, maintenant. À lui, là? Oui. Vraiment? Oui. Non, c'est pas vrai. D'accord. Ben, si. Écoute. Là, quand je vais dire zéro, tu vas dire les deux te loutent, OK? Les deux. Ben, tous les deux, en même temps. D'accord. D'accord, OK. Tu m'embrasses un peu, là? Non? Mais où? Mec, mais arrête, hein? D'accord, OK. Filoim. 4, 3, 2, 1, 0... Lady, te lutem. Jesse! Lady, te lutem. Yo, atje, yeah, Jesse. No, pas là. Là, la caméra. Te lutem. Kujdes. 3, 2, 1, 0. Lady, te lutem. Lugati. Lugati. Lady, Lugati. Mwah. Lugati, Lady. Lugati. I any got it. Hennessy. Mon chéri. Lady, check on the other black. I any... Shkojmë shpit që thashtë se sënë për një të lit maskara lomë. Hajde, që punë. Esë me shpijë. Jo, plak, unë e përdu me këtësia dhe pak. Me Jesse Hennessy, jemi rikthyer live, sot është data 3 prill 2015, në datën 10
prill, pas njave të premte në shpremiera Arturo Ui, me regjita Armando Boros, ku luajnë shumë aktor, mes të cilve dhe Suela Gonjari, drejtoresha e Metropolit që më dërsho pas kaq vitesh e sken, në kodografi të Arjan Sufriqit, sigurisht nuk do bëhe kjo shfaqje pa Enver Sakicin, dhe vizet e Enverit. Tu më kanë thënë që rolet e meshkove i luajnë femrat. Pas pak, Ledio, nuk e di sa minuta kemi dispozicion për të shkuar të Arturo Ui, do ikim, nuk kemi, okej? Okay? Ndërko, 30 sekonda ka klipi Sex Toy, ndërko që Jesse dhe Johnny të vazhdojnë të rinë në studio, sepse ka një surprizë që do dali nga valigja e Johnny, pas pak. Shikoni 30 sekonda ka Sex Toy, po, dhe pasaj ikim, po. Rimi mbrama toksori, jemi rikëtyrë në emisionin tim të 468 në Lelijet. Në të P4, pjesë të karën live, sonde në datën 3 prill 2015. Mere në studio, trupe aktorëve të Teatri Metropolit, me në krye Armando Boron, për Arturo Ui në datën 10 premiera të premte që vjenë, nuk do umbasi, rej. Suela Gonjari, drejtoresh dhe aktore i Gosit. Është momenti. Pashkët vinë tani, festoni javën e Pashkëve nga data 6 deri në 12 prill, Aza Electronics dhe përfitoni 15% skonto për gjithë gamën e elektroshtëpiakave të mëdha dhe të vogla. 10% skonto për gjithë gamën e televizorëve, celular, tablet, elektronikën e konsumit dhe gjithë produktet e IT-s. Zgjedhja juaj e zgjuar dhe këtë muaj është Aza Electronics. Përfitoni nga data 6 deri në 12 prill, mos ju ndani Aza Elektronike, mos ju ndani. Pa parë, me rastin e Pashkëve, super ulje 15% skonto. Ky është momenti para se të përcjellim Gjonin dhe Jessin. Ky është momenti që Gjoni kisha ajtë dëshirë të më bëndë një dhuratë sonde, betë fja për Lodra Seksi, zërë e zëtëri, me që klipi tyre që e të sekstoj, nuk e di se qka... që është kjo Gjon? Do të shikojmë, ku është kamera? E, jo, një sekundë, sekundë, Gjon, ule pak. Ledio, ke arruar minus 16. Do t'jemi regull me këtë këkërëtën, me këto gjërat. Bravo, Ledio, minus 16, kujdes. 18. Jo, duhet ta hapim. Janë rritur sot. Duhet ta hapim. Ndëgjoni, sot çdo njeri ka iPhone dhe mund ta shikon çdo gjë në çdo kohë. Nuk ka nevojë të lëvizësh ashtu, mund të lëvizësh pak valixhen që të duket ajo. Lëvizë pak valixhen andaj nga ana e Arjan Sufriqit.
Çoj Ariani valizhet, bravo. Ariana. Mbra, po, taksi radhë. Ariana. Hajde Ariani, e marr gjithë me koreografi. Erdhi momenti Ariani, të mbas sa lotra seksi të duat. Momenti i vërtetë. Nuk është se i ke inat apo jo, letë. Absolutisht, mos i dashuroj. Mos të qemi të seksoj, duat që një seksoj që jap jua. Ky është seksoj? Po. Mund të hapi? Po. Kujdes. Para! Ue, pagina artificiale, e, pa marrë, bravo, bravo! Me dridje, le dion. Vibracion, vibracion. De vibracion, ba, oui. Il y a de vibracion là-bas, hein? E, kujdes, bëhet fjalë për një... Ui, je vu, oui. Voilà. Bëhet fjalë për një vagina artificiale, për gjithë meshku që përtojnë të bëjnë seks me të partnerë të gjithë. O, mu da keni, kjo. Merci beaucoup, c'est très gentil, ta part. C'était ton idée, là? C'était ton idée? Ishte idea jote, Jesse? Ouais, je te jure. C'est vrai? Ka qenë idea a Jesse, ti më jep të më falte këtë. Pra, nuk ka dërmën të më japë jasin nga vetja, më dha një artificiale, d'akord. Po, unë të falenderoj jashmase, John Lugati, një artist alternativ, ndryshe nga tjerët, për erë të panë vjenë në këtë studio, dhe i mi pritur të unë sa erë që të kesh diçka për të promovuar në karjerën të tënde. Gucoj vetëm ti falenderoj disa persona? Jepi. E falenderoj Antonue për kongën e mrekullueshme që ka bo, e falenderoj Max Production, e falenderoj Altin Markun, Katsin Selman, edhe Valtrin Cahitin. Faleminderit shumë. Mos ke haruar një djalë që t'ka shoqëruar sot nga Prishtina deri në Tiranë që është Jetmir Aga? Gjithashtu po falenderoj shumë Jetmir Agën, faleminderit shumë, showbizi shqiptar, ju dua shumë, jeni më të mirë, jeni të mrekullueshëm. Sextoy quhet klipi që ne promovuam sot. Po. Unë i falenderoj jashtëmase, nuk e di se kur do ta shoh prap Jessin, mbas do të takohemi pas emisionit. Do të takohemi dhe do të pijmë një kafe. Faleminderit, vetëm kafe asgjë tjetër, lutem s'e shoh. Nëse ke një propozim tjetër, pse jo? Dakor, do flasim. Ndërkohë që unë Ledio do përcjell Jessin dhe Lugatin 30 sekonda nga sextoj me nenë së fond. Faleminderit. Jepi Ledio.